Mirë miq, kthehemi në studio për bisedën e politikës. Është bashkuar me mua zoti Fatbardh Kadilli, ish kandidat për kreun e PD-s. Mirëmëngjes, faleminderit që e gjetë kohën. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën tuaj. Duket se jemi në një krizë të madhe në Partinë Demokratike. Ditën e djeshme gati në kushte klandestine ka dalë një dokument nga gjykata që thotë se kryetari zoti Basha. Kemi një tjetër vendim që thotë se Komisioni i rithemelimit duhet të jetë ai në fakt që duhet të drejtoj partinë deri në një zgjidhje finale. Gjithashtu vetë zoti Basha nga ana tjetër ka caktuar, ka komanduar Enkeleda Libeajn për kryetar të përkohshëm të kësaj force. Çfarë po ndodh më konkretisht? Duket se as gjykata nuk po jep zgjidhje. Nuk besoj se ky dokument e komplikon më shumë. Thjesht duhet lexuar si një formalitet juridik, ligjor, përsa ko partia nuk ka njoftuar një kryetar të ri, vazhdon të figuroj në letra emri një kryetari të vjetër. Kjo nuk besoj se e komplikon gjën. Ka një tentativ që të shien dokumentet ligjore ndoshta si kur po ndodh diçka brenda sistemit drejtësisë në favor të Bashës apo të... Për nga mënyra e daljes, mund të jetë kështu? Nuk e di, sepse ishte dokument i firmosur, dikush i interesuar e ka kërkuar atë dokument, sepse ishte me firmë të personit që përgjegjës për regjistrin e partive. Shënonte që në datën kaq që është regjistruar Partia Demokratike, 12 dhjetor, mos gaboj, i 90-s ishte në datë, themelimi ka ndodhur në mesnatën duke u gdhir data 12, pra midis 11-s dhe 12-s, ne festojmë vitet e fundit 11-ën, dikur celebronim 12-ën, dhe thot kryetar është filani. Pra derisa partia ta njoftoi për një kryetar tjetër, formalisht ekziston atje. Zoti Basha ka dhënë dorëheqjen, kjo pra të qenit të tij në regjistër nuk i shkakton në një pasoj institucionale partisë, siç nuk i shkakton në një pasoj institucionale as përplasja reale midis personit komanduar zotit Alibeaj dhe komisionit të rithemelimit i cili ka marrë disa vendime në atë kuvend që është shkarkimi i të gjithë trupës politike drejtuese, kryetar, kryesi e me radh, sepse ka gjetur kryesin mos gaboj të pa përshtatur me par, të zgjedhur jo në përputhje me statutin. Por këto janë vendime institucionale, ka disa aspekte funksionimi një partie. Njëri është ligjor, dhe është një formalitet që nesër do regjistrohet kryetari që do zgjidhet. Nuk shqetëson gjë. Aspekti i dytë është pra i pari ligjor, i dytë është institucional, institucionet që ka partia, forumet që ka partia, janë sot në një konflikt. Mos njohet njëri tjetrit, ka ishur rezistence, grupi është një ishull rezistence për balë komisionit, në deg ka ishur rezistence, kryetar degësh që nuk janë me foltoren, që nuk janë bashkuar procesit të zgjedheve që ka udhequr kuvëndi datës 11, i ka parë si të njanshme, po këtu janë përplasje institucionale. Dhe ka dhe një proces politik i cili ende mungon. Do duhet ishte procesi i akomodimit brënda kësaj partije, të projekteve alternative politike, të ambicjeve për karierë, dhe të një strategjie politike, pse funksionon kjo partije dhe cilat janë qëllimet e kësaj partije, ku do të shkoj. Këtu janë tre gjëra që ne i kemi harruar duke u marrë me vogëlsirat të kësaj natyre, duke i pompuar si kur shiko qëfar po bën Edi Rama në favor të Bashës. Ajo është një copë letër. Zotë Kadilli, duket se PD është një rethrotullim dhe do duhet që të marrë një drejtim politik. Por nga jo që duket në aparencë, pra në plan të parë, besojt se Berisha ka gëzon një mbështetje të gjerë. Pikpytja është nëse Berisha fiton do të sërish zgjedhje dhe a mund të gjendet një vendim i logjikshëm për të parë se cili mund të jetë personi më i përshtatshëm për të fituar zgjedhjet? Se sa thjesht vota, pa e nënvlerësuar këtë punë. Pa e nënvlerësuar, pa dyshim. Situata është vërtet e komplikuar, sepse partia ka qenë gjithmonë në influencën e zotit Berisha. Ky ka qenë një fakt i njohur për çdo që ka qenë antar i kësaj partie apo e ka vëzhguar me kujdes të partit. Përplasja midis zotit Berisha dhe zotit Basha dhe mbështetësve reciprok solli një ndarje të asaj që ishte pro Berish apo dhe anti Bash me pjesën që nuk pranonte Berishën dhe ndoshta donte edhe Bashën, por nuk besoj se ka pasur bashist. Ka berishist, po jo bashist. Ka njerëz oportunist që mendojnë që mendonin që me Bashën mund të kishte një projekt, mund të kishte më shumë shanse Partia Demokratike, siç kishte njerëz që edhe pse e kuptonin
që me Berishën nuk ka shanse Partia Demokratike, I bashkoheshin për të larguar Bashën. Tani ne kemi një parti... Por duket se Berisha I kanalizoi shumë mirë dhe tashmë është ai në avantazh. Berisha është me e zotron plotësisht, po themi, grupin që mbështeti nga fillimi foltores dhe erdhi në rritje, kulmoi me kuvendin dhe me fushatën për zgjedhjet në ato 6 bashki. Ky grup është tani tëri berishist, sepse dhe ata që deri dje, madje edhe në studio televizive thoshin që nuk jemi kundër Bashës, prandaj jemi bashkuar foltores, por dhe Berisha nuk është një zgjidhje, ata nuk flasin më ta thonë këtë gjë. Pse nuk e thonë më? Sepse janë akomoduar, janë përshtatur me shumicën. Çfarë të bën shumica? Shumica, nëse ti nënshtrohesh, të ushtron tiranin e vet. Dhe një individ politik, kur e pranon shumicën, I nënshtrohet shumicës, heq dorë nga idetë e veta, heq dorë nga qëndrimet e veta dhe përshtatet me shumicën. Kështu ndodhi në kohën e komunizmit. Dhe ky është bolshevizëm. Gjithsesi, Berisha nuk është se I mori me pahir. Po si ka marrë njëri me pahir dhe Partia e Punës nuk është bërë njëri me pahir. Të gjithë kishin frikë në Verozhën dhe I rinin nga mbrapa në Verozhës. Nuk është për krahasim sistem me sistem. Çfarë është bolshevizmi për ata që nuk e dinë? Çdo të thotë bolshevik, do të thotë njëri që ka dalë nga një proces politik I partisë dikur që e socialdemokrate, po ajo Partia Komuniste Ruse në kohën e perandorisë ruse, u votuan një krah dhe një krah tjetër, ata që fituan ishin bolshevikët shumica, menshevikët ishin pakica, vjen nga rusishtja. Pra, bolshevik quhet ai që vepron mbi logjikën e shumicës. Një parti po veproi mbi logjikën e shumicës, vepron si një parti bolshevike. Le mos I vi fare keq askujt që po ja thën. Në qoftë se ti imponohesh partisë si shumicë duke rekrutuar steka që rinë aty e këtu, dhe duke I thënë akomodohuni brenda nesh, pa jetuar individualisht. E dëgjuat kur mbaruan zgjedhjet? Pakica nuk mund të imponohet shumicës. Kjo nuk është opozitë dhe majorancë. Qeveria dhe opozita, jo. Kjo është raport brenda partisë. Dhe brenda partisë, pakica mund të ketë të drejtë në është. Dhe duhet ndoshta shumica të nështrohet pakicës. Dhe kjo nuk është vetëm çështje vote. Është çështje një debati dhe I procesi politik. Vota e ndan në fund, po pa një proces politik. Kemi jetuar veçmas, një pjesë andej, një pjesë këtej. Dhe takohemi dhe thonë, ju të tjerët nuk duhet ekzistoni më, duhet futeni brenda nesh dhe të ulni kokën, ky është bolshevizëm. Atëherë, si bëhet që ta shmangim bolshevizmin, si të shpëtojmë, sepse edhe këta që ishin brenda grupit Zotit Berisha, ju nënshtruan frymës dhe shumicës, adhurimit për liderin dhe numrave. Dhe sot duhet thonë të rreqja e të dyve mund të jetë një zgjidhje e kemi dëgjuar nga përkrasit e Bashës. Unë kam qenë e kam artikuluar përpara kur ata e refuzonin pas së fundit. Kur madje e quanin ideja më e keqe e mundshme. Kur unë artikuloja dhe këmbgulja që Partia Demokratike nuk duhet të vazhdojë të ndjeki Bashën dhe Berishën, sepse të dy ndajnë, nuk bashkojnë, nuk forcojnë, nuk fitojnë. Prandaj duhet ikin të dy. Edhe për një arsye tjetër edhe më madhore. Në qofë se njërzit shkojnë pas Bashës dhe Berishës, shkojnë pas njërzve, pas liderve, pas udhejzve, me të cilët kanë reguluar raporte karriere. Jo, duhet shkojnë pas atyre që kanë ide. Dhe në qofë se unë këmgull, që nga data që kam dalë dhe kam shpalur kandidaturën, për para se të shpalla kandidaturën, kam thënë, kam baruar një proces politik, një projekt politik. Kam baruar projekti Berisha Basha. Duhet një projekt I ri politik, që është për një parti më të madhe se sekretari. Dhe si bëhet partia më e madhe sekretari, kur është një parti e institucioneve dhe emri nuk ka rëndësi, dhe pyetja juaj kush mund të drejtoj, kush doj që të jetë dhe dalë nga procesi politik. Nuk ka rëndësi individi, ka rëndësi që partia të ekzistoj. Individi është I përkoshëm, partia duhet jetë e përhershme. Dhe sot ne pam Bashën të bjerë, dikur thueshe si mund të ikin të dy, përgjigje ime ka qenë dhe mbetet, kur të braktisen, Basha nuk iku se e munda unë apo dikush, iku se u braktis nga të vetët, nuk iku se e mundi Berisha, A e dinte që ishte më I madh në numër Berisha, po si këtë artyrin të? Iku kur e gërpraktisën dhe ata që nuk ekzistonin fare politikisht pa mbështetjen e Lulëzim Bashës. E njëjta gjë do të ndodhi, po të vazhdoi Seli Berisha me grupin e tij me mendësi bolshevike, do ndodh me ta. Sepse kur të ballafaqohen dhe të shohin humbjen, kur të thyejmë kokën të gjithë bashkë në zgjedhje se detyra është mundi me Tiranën, do braktisë dhe Seli Berisha, po do ishte me kosto të mëdha. Sepse do kërkojë më shumë kohë, mbas edhe 3 vjet kohë. Po kush nga ne ka 3 vjet kohë? Ka një thënie të mençur Kur dikush të vjedh parat, I dashur Xhoj, të ka bërë një dëm, po ti ato para mund t'i zvendësosh. Kur dikush të vjedh pronën, të ka bërë një dëm, po ti mund t'i zvendësosh. Po kur dikush të vjedh kohën, ti nuk ke mundësi ta zvendësosh kohën. Dhe koha jon opozitare po vidhet sot nga ky projekt, që nuk është projekt më.
Cili është projekti Partisë Demokratike dhe i Foltores? Ma thua dot sot, mbetëm pa tekst, heqim bashkë, ne hoqim, ikëm. Po sot, cili është teksti? Do bëjmë protesta? Do vazhdojmë me të njëjtët njerëz? Mendoni se shqiptarët i kanë marrë malli dhe po vdesin që edhe një herë ta shohin Sali Berishën kryeministër, Tritan Sheun ministër, Gjenc Pollun ministër, Aldo Bumçin ministër, Flamur Nokën, Edmond Spaun ministra. Shqiptarët mezi po presin të shohin edhe një herë. Kjo është oferta e kësaj partie? Partia duhet të ketë një projekt të ri politik. Duhet i thotë shqiptarëve si ndryshon gjendja, si rrëzohet ky pushtet abuziv i Edi Ramës, ky pushtet i korruptuar, ky pushtet që e shfrytëzon taksën e shqiptarit si kujt ishte para e vet. Ky pushtet që edhe ata që quhen oligark i ka si të punësuar, i trajton si të punësuar të bizneset. Oligarkët janë të punësuarit e kësaj qeverie, po me rrogë shumë të madhe, 10 milion euro ndoshta në muaj. Dhe i punësuari i administratës është me 1 milion lekë të vjetra në muaj. Një lloj janë, një lloj trajtohen. Jo se mdhimse në oligark. Ata po abuzojnë bashkë me këtë pushtet. Ashtu siç abuzojnë njerëz që janë administrat, vetëm se janë njerëz të Partisë Socialiste dhe janë administrat. Gjithsesi, sa e vështirë është ripërtëritja e një partie politike, ka dhe shumë njerëz që besojnë se vetëm Zoti Berisha mund ta bëjë diçka të tillë. Megjithatë, kjo është pak zhgënjyse në konceptin e thelbit ose në gjenezën e saj. Pra, si mund të presim që ta bëjë vetëm një person ndryshimin në parti? Në fakt duhet të jenë të gjithë që e bëjnë. Nuk mund ta bëjë kur një person, dhe ata që besojnë që këtë gjë e bën një person, qoftë ky dhe Zoti Berisha, janë njerëz që nuk kanë kurajo të mendojnë. Po përdor një fjalë që e përdor shpesh Zoti Berisha kur do të aludoj dhe akuzoj të tjerët. Këta e kanë deleguar arsyen e tyre, mendimin e tyre, idenë e tyre politike e kanë deleguar ke Berisha. Kjo parti ka vuajtur, unë kujtoj një ministër, ish ministër më sakt, që në vitin 2013, në bisedë private, duke diskutuar ore si do t'ja dalim, se kishim LSI-n, tani ka kaluar me PS-n, e kemi shumë të vështirë, 8 vjetë konsum politik. Përgjigja ti ish ministrit, nga themelusit e Partisë Demokratike, ishte do ketë menduar në një gjë doktori. Kjo parti që vazhdon dhe thot do ketë menduar në një gjë doktori, dhe këta që ju thon, edhe i thon shqiptarve, do t'a zgjidhi doktori, këta janë të dorëzuar, këta nuk i hynë punë, jo shoqërisë, pas partisë më. Një njëri që nuk kontribon, po pret, çfarë do thot doktori, pse merret me politikë? Prit radhën të votosh kur të vi radha në datat e zgjedhjeve, se s'je për atë punë. Hajde kontribuo me ide dhe përplasu me ide. Jo me duart rokite të zjarta për kryetarin. Zot Kandil, kthehem pak tek koha, të gjitha këto zhvillime duket sikur i humbin kohë Partisë Demokratike, i humbin dhe fokusin. Në kushtet kur Rama vazhdon me një retorike drejtallëse me opozitën, duhet që të ketë një zgjidhje sa më të shpejtë dhe si mund vi ajo në kushtet kur asgjë nuk po e zgjidh krizën. Ajo që ne kemi humbur dhe po humbim, po sidomos kemi humbur deri tani, është koha, është morali, sepse partia u nda në dy grupe që akuzonin njëri tjetrin. Akuza që prodhoi nga Foltoria për grupin e Bashës dhe për Bashën vetë ishte një opozitë e kapur, e shitur të Edi Rama. Një opozitë që ka marrë pjesë në koncesionet e Edi Ramës. Pra një opozitë gjobaxhie. Nga ana tjetër, grupi i Bashës akuzonte, edhe në kuvendin e datës 18, akuzonte grupin e Berishës si grupi më i korruptuar, si grupi me trashëgimin më komuniste që kishim. Akuzat dolën nga Partia Demokratike, brenda familjes tonë, u ndan vërtet 2-1, 66% me 33% po themi këtej, se këtë provoj le të themi dhe zgjedhjet e data rezultati zgjedhjeve datës 6, çfarë thanë demokratët për demokratët? Parti gjobaxhie, parti e korruptuar. Çfarë dëgjuan shqiptarët? Që ne qen këshim o të korruptuar. Që akuzojnë dhe njëri tjetrin. Ne i themi vetes, o jemi këtë gjobaxhint, o jemi këtë korruptuarit. Atëherë, pse shqiptarët e zot i zërë gjumi se si të na sjellin në pushtet? Përse duhet trembet e Tirana? Përse mos tallet e Tirana? Koha dhe morali janë të parikuperueshme. Morali nuk rikuperohet nga tjetët njerëz. Se këta njerëz çfarë nuk kanë thënë? Ç'është ajo? Lul Brava sot bëhet Zoti Bashë. Ore Brava ishte. Po këta dhe kur sulmonin njëri tjetrin, nuk ishin as kreativitet. Nuk dinin as të shanin. Po le të shanin mos i shajnë në rrugë të paktën. Qoftë me një fjalë të pisët. Po jo duke imituar Berishën edhe në të shara. E njëta gjë dhe nga kampi tjetër. Kundër Berishës. Një politikan që nuk ka as kreativitetin e fjalorit. Çfarë i shërben partisë apo më pak shoqërisë? Kemi humbur kohë. Për çfarë duhet ndodh? Kemi humbur kohë dhe me Zotin Basha. Është Zoti Basha për mua duhet të jetë sinqert në tërheqjen e tij. Të jetë vërtet në tërheqjen e tij. Ishte kryetar partie zotri
nuk e drejtove dot partin, nuk e mbajte dot partin, ja kam thënë në kuvëndin e datës 18. Vetëm ju, Zoti Basha, nuk e kuptoni që nuk ju beson më njëri. U desh të vinim në 6 mars që ta kuptonte çdo kush nga ata që, madje kur mbaja fjalën, tregonin shenja nervozizmi dhe padurimi për të vërtetë. Sepse u vinte keq se si ja thosha në sy kryetarit të tyre të zgjedhur. Dhe sot e braktisën edhe ata. Pse? Sepse nuk kanë qenë të vërtetë as atë ditë, nuk janë as sot. E njëjta gjë ndodhet me Zotin Berisha. Se me këdo që flas edhe brenda komisionit, thonë, jo, nuk është zgjidhje, dim që s'është zgjidhje. Po atëre, e po ky është. Është ka vota. Po ti pse bëhesh vota e këtij? Ti që shkon nga mbrapa bëhesh automatikisht vota ti. Dhe sjell edhe ato 5 vota që ke me vete. Ndërkohë, bashkëpunimi me LSI-n ka qenë gjithmonë një çështje debati për demokratët, disa e kanë përkrahur, disa jo. Mendimi juaj për këtë bashkëpunim që tashmë duket edhe i detyruar? Për balë rrëmës. Unë nuk e mendoj që ka një detyrim që ne të bashkëpunojmë me LSI-n. Ka një detyrim si Parti Demokratike të dalim nga kjo gjendje. Të ndërtojmë një projekt politik. Për ata që na ndjekin, një projekt politik nuk është një skicë. Është bashkimi rreth ca vlerave dhe duke thënë njerëzve si do ta largojmë qeverisjen dhe Edi Ramën. Me protesta, me urët e zjarrit, me Molotov. Unë nuk besoj se Edi Rama largohet me dhunë. Unë besoj që Edi Rama largohet me besimin dhe vendosmërinë e njerëzve. Largohet me arsye, jo me forcë. Unë nuk besoj se largohet me njerëz të korruptuar apo gjobaxhinj. Largohet me njerëz të provuar të ndershëm dhe që nuk kanë një njoll në historinë e tyre si administrator të shtetit apo si në punës apo thjesht si politikan. Vetëm njerëzit e ndershëm, profesionist, që e duan Shqipërinë, janë mina që hedhin në erë pushtetin e kalbur të Edi Ramës me oligark, e me bandit, e me drogë, e me gjithçka. Nuk e hedh në erë dikush që thotë unë jam pak më pak i keq se Edi Rama. Jo, do të jetë shumë më i mirë se sa Edi Rama. Se shqiptarët atëherë do të thonë të ikë. Kush është ai shqiptar që pret revolucionin? Ne edhe Parti Konservatore dhe Parti Revolucionare. Sa qesharake është kjo? Keni parë në Parti Konservatore në historinë e politikës të paktën këtë shekull që mund të themi se dokumentohet që të bëjë revolucion? E më ne jemi partia konservatore që themi revolucion, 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 revolucion. Më në bëjmi që sharak dhe prataj që në ndjekin. Mos mendojmë që nuk dinë shqiptarët se çdo të thotë revolucion. Po të donin e bënin vetë shqiptarët revolucionin, nuk ka nevojë t'i ndezim ne. Po të donin e bënin ke kutia votimit. Po çfarë i bëmë Edi Ramës, pse mos tallet ai? Në datën 6 shën ndodhi. Ndodhi që të dy pjesët tona të marrë së bashku. Me gjithë dhe se i në tre, prodhuan më pak vota. Dhe Edi Ramës i shtoi votat e tia. Fitoria nuk qënë ka më e vjedhur. A i fito ka më shumë duke mos vjedhur, se nuk ka nevojë të vjedhej, që ose ne jemi për çarë. Dhe nuk them ke pyte juaj, ne si PD duhet përcaktojmë vetëm, për çfarë qëndrojmë ne, cili është projekti ynë politik, çfarë qëllimi kemi, çfarë do t'i ofrojmë shqiptarëve, të punojmë për të përkufizuar veten, për të qenë të qartë, ta dinë shqiptarët kush është partia, kush janë njerëzit e partisë, dhe në aleancë në moment të fundit i mund bësh me këdo, që mendon se ke taktikisht mundësinë për të fituar. Po nëse e nis që sot duke thënë, siç e thatë ju, lëvizje shamat, me detyrim përcaktim që i dikur kur luanim dam. Do të jemi patjetër me LSI-n, po ne i pas kemi dorëzuar, i pas kemi ngritur duart përpjet, ne sfitohemi dot. Për çfarë dalim atëherë nëse sfitojmë? Dali dikush i fiton atëherë. Ndërkohë zoti Kadelli, si e gjykon ju pushtetin e Ramës, duket se është një parti shumë e organizuar për nga aspekti i strukturave për kundër Partisë Demokratike që ka qenë dobët në këtë të fundit. Duhet filloj përplasja ose gara nga forcimi strukturave të Partisë Demokratike? Unë besoj, tek patronazhistët që do të ishin luksi çdo partie, diçka e jashtëligjshme, por që nuk është në Shqipëri asgjë nuk është e jashtëligjshme edhe ke patronazhistët. Ne kur duam të krijojmë një alibi, themi na i vodhën patronazhistët, edhe ne kemi ata, nuk i quajmë patronazhist. Ja, unë kur kam qenë sekretari burimeve njerëzore, kam përgatitur një manual se si duhet punonin antarët tonë për të marrë çdo lloj informacioni për votuesin tonë. Madje edhe deri te me prapësi. Por duke shfrytzuar burimin shtetëror. Shfrytzimi i burimit është i palishëm, jo patronazhisti. Patronazhisti është një punëtor partie. Natyrisht nuk i kemi ne të tillë, se shpeshherë demokratët kanë shu vetgënjime të tipit që ne jemi parti elektorale, nuk punojmë si ata. Pastaj kur na mundin themi ata janë më të fortë se ne. Partia do një ide radh parë. Partia bashkohet mbi vlerat, nga vlerat lindin ide të reja politike, me njerëz dhe projekt të ri politik. Pastaj është struktura.
ti nuk mund të strukturën më të mirë të kesh. Nuk shet dot gjë. Ka qenë më e fortë Partia e Punës sesa Partia Socialiste. Po në 92-shin nuk rezistoi dot. Strukturat e Partisë së Punës deri në 92-shin ishin shumë herë më të forta Partia Demokratike s'kishte. Ne kishim quajmë kot seksione vetëm për të gjetur një fjalë tjetër, por ku kishim ne seksione në 92-shin? Po ata e kishin blind, po dolën shumë keq, 30% me zimorën. Pse? Se nuk kishin fashistin. Se ideja tyre politike, komunizmi, socializmi pa marksizëm etj etj kishte vdekur. Kur kuptuan se çfarë duhet të bëjnë, kur ndryshuan, u bën alternativë. Dhe Partia Demokratike duhet të ndryshojë. Një nga gënjeshtrat që gëlltit kjo parti është që nuk ka nevojë të ndryshojë. Mjafton të jetë Sali Berisha aty, pa ndryshueshëm, mjafton të jenë pot një ditë njerëz, pa ndryshueshëm dhe shqiptarët do bëhen pishman pse na hoqën nga pushteti dhe na sillin prapë në pushtet. Është gënjeshtër kur gëlltit gënjeshtrën e vet partia vdes. Një parti mbaron ditën që gëlltit gënjeshtrat që prodhon vet. Gënjeshtra e mos ndryshimit na që çon në fitore është gjë më e rëndë që ndodh se partia. Ta marrim me radhë në 91-shin, kjo parti kishte Sali Berishën përballë Ramiz Alia. Në 92-shin Sali Berisha Fatosnano. Sali Berisha prap Pandi Majko, Sali Berisha Ilir Meta, Sali Berisha prap Fatosnano, Sali Berisha Edi Rama, Sali Berisha dhe kur të vijë Rion Velia. Po pse këtë janë ndruar 7 emra dhe këtë ka vetëm një? Po ka një problem. Dhe nuk është ndruar vetëm një emër kryetari, është ndruar shpesh deri dhe logon e partisë. Për të thënë që ne jemi ndryshe, nuk jemi ata që ishim, për të distancuar nga Fatosnano. Patën kurajë të distancoheshin nga Fatosnano. A ishin të sinqertë? Nuk e di. Koha më provon që kanë u distancuan për të bërë më shumë zullum. Po ndarja nga e vërteta e hidhur është detyrë, mos e gëlltisim ne gënjeshtrën tonë. Mendojmë se ka harruar populli. Themi në analizat tona që një nga gjërat që na ka ndodhur pse humbasim është se korrupsioni sidomos i periudhës 2009-2013. E themi në analizat tona. Në çdo seksion e kam dëgjuar këtu. Kam mbuluar qarqe të tëra duke bërë analizë. Po mi shqiptarët e kanë harruar këtë, kush e bëri atë korrupsion? Ata që bën korrupsionin janë prapa aty në krye. Tani kanë harruar edhe korrupsionin, vetë nuk e harrojnë, harrojnë shqiptarët. Okej. Dhe një pyetje fundit, zoti Gadilli, sa i përket çështjes së presidentit, duket se nuk do të ketë një negociat me Partinë Demokratike për këtë dhe në termat e asaj që meriton vendi, kjo mund të jetë pak zhgënjyse. Kemi një president si Meta që pritet të largohet dhe pyetja ime është do duhet të ketë një president që realisht qëndron mbi palët, ka qenë ky një defekt apo ka qenë diçka e nevojshme? Ajo që ka bërë zoti Meta. Shiko, dëgjoj gjithnjë më tepër që zoti Rama po kërkon të sjell figura jo politike. Mundësisht nga shoqëria civile, mundësisht në i femër, mundësisht nga jashtë. Do të thonë çdo gjë që të jetë sa më jo politike. Po si presidenti është post politik. Do ishte shumë më dinjitoze të ja jepte një socialisti ata merrte vet, se sa të na sjell njerëz që nuk kanë lidhje me politikën, po thjesht shesin si gjë të re atë që s'është më politik. Do isha shumë i gatshëm të pranoja një socialist kush do të qoftë ai, se i kanë votat e ta vendosin. Po jo mashtrimin që nuk është më, nuk është socialist, po është dikush që kemi sjell, e kemi gjetur në kafene apo në ambiente artistike apo në ambiente universitare. Nuk ka nevojë Shqipëria për teatr të tillë. Shqipëria ka nevojë për president që dalin zot detyrave kushtetuese. Ky është ai që duhet si figurë. Ideja një gruaje është çim çka grua burr mantel apo mund të jetë po duhet të politik. Unë dua njëri politik. Unë nuk do duar të rokas kur një njëri që ka ndetur ka fjet gjumë gjithë jetë në vetë dhe ti ma merë ma bëm president. Përse? Për çfarë duhet e? Pse këta që s'merën me politik janë burra dhe gra më të mirë se ne që merën me politik? E qërë, do të ishte... Gjështë, të fyesh vetën. Të jetë politik dhe këtë duan e të vend. E qërë, zëtë ka ditë falenderit për bisedë. Falenderit dhe juve për mundësin. Mirë miq, këtu jemi rritur në fund të emisionit, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, kthehemi nesër si gjithnjë në 7:05.